Pe sekretari Blinken dhe ministri jashtëm Hasani firmosën dy memorandume mirëkuptimi për shkëmbimin akademik dhe kundër manipulimit informativ të shtetit të huaj që lidhet me sigurinë kibernetike. Pyetja e temës do të jetë çfarë shihen ala vizita e Blinken. Kemi një dyshe në fakt shumë interesante për ta diskutuar këtë gjë. Njëri kam përshtypjen që tani po pasuron librin e tij me vizitën e radhës të një përfaqësuesi të Amerikës në Shqipëri. Tjetri është në fillim ishte nga këta shumë pro-amerikan, tani është vetëm pro-amerikan Samir Korreshi dhe Roland Qafoku. Mirëmëngjes të dyve. Mirëmëngjes, Flavio, para se nuk shikoj. Ju shikojmë ne dhe mbi të gjitha na shikon publiku, kështu që kjo besoj është më e rëndësishme. Le ta fillojmë më një herë me përshtypjet e para. Zoti Qafoku, zoti Korreshi, çfarë shihe u ngeli nga vizita e Blinken? Po, Flavio, sa herë që një personalitet i këtij kalibri vjen në Shqipëri, sipas traditës është bërë lajmi i parë jo vetëm për Shqipërinë, për shqiptarët, por lajmi i parë edhe në të gjithë botën. Mjafton të kthejmë kokën pas dhe jo vetëm gjashtë tashmë sekretarët e shtetit, po pika kulmore sigurisht është me presidentin e Shtetit Bashkuar të Amerikës George Bush në 2007 dhe më rëndësishme se vetë presidenti kemi, se nuk thuhet kjo, Flavio, ne kemi dhe vizitat e tre ish presidentëve. Ka qenë Jimmy Carter i pari ish president që ka qenë në Shqipëri gjatë kohës së qeverisjes parë të Partisë Demokratike, pasaj George H. Bush pra plaku në vitin 96, Jimmy Carter ishte në vitin 92 sa po kishte marrë pushtetin Partisë Demokratike, dhe Bill Clinton në vitin e kaluar. Pra kemi 6 sekretarë shteti, 3 ish president dhe 1 president në detyrë. Këto janë, po themi, kurora, tufa e po themi, e asaj lules, e tufa e luleve të personaliteteve më të larta amerikane që kanë vizituar vendin tonë. Dhe vizita e Anthony Blinken është një nga këto vizita kaq të rëndësishme. Po ta marrësh pa emocione, Flavio, që ne na karakterizon ditën e kur ndodh vizita, apo dhe disa ditë më pas, po t'i heqim këto emocione, kjo është një nga vizitat si ato të tjera, por e theksoj dhe e kam thënë që asnjë vizit e çdo sekretari shteti tjetër që ka ardhur në Shqipëri nuk mund të krasohet me vizitën e presidentit George Bush dhe sekretari James Baker në qershor të vitit 1991. Ishin momente shumë delikate për historinë. Ishin për historinë e Shqipërisë. Dhe ndanin epoka. Ajo e në fenjishit të ndajesh komunizmi, se me vërtet kryeministri ishte Ylli Bufi. Me vërtet formalisht ishte rrëzuar komunizmi, por në pushtet ishte Partia e Punës. Kishte marrë gati 180 deputet. Partia e Punës e Shqipërisë ishte në pushtet. Dhe ardhja e James Bakerit në një pritje të jashtëzakonshme në sheshin Skënderbej, disa të rinj kanë ngritur makinën me cilën ai lëviste. Nuk thuhet kjo, nuk përmendet kjo. Kjo është e jashtëzakonshme. Dhe ai tha, "Democracy works", do të thotë demokracia funksionon. Dhe inkurajoi rrëzimin e plot komunizmit, sepse me ato element që e quajmë ne të rrëzuar, nuk ishte rrëzuar komunizmi. Apo dhe vizita e George Bushit është epokale, sepse proklamoi shpallin pavarësinë e Kosovës. Këto dyja futen në histori. Vizitat e tjera janë të rëndësishme, si kjo e Anthony Blinken, pa diskutim, apo dhe Hillary Clinton në 1 nëntor të vitit 2012, që ishte një lloj qoke ose një lloj respekti për 100 vjetorin e pavarësisë, edhe me deklaratën e saj futet në histori, por janë vizita, po themi, normale. Dikur, Flavio, ne thoshim që nuk jemi mësuar me vizita të një personaliteti kaq të lartë dhe ishte me të vërtet një emocion ekstrem. Ndërsa sot nuk mund të themi kështu, sepse prandaj përmenda ke 6 sekretarë, 1 president të detyrë, 3 ish president,
më fali, për Shqipëri nuk ka ndodhur në njerë, në 33 vjetë ndodhin kaq shumë vizita të shtetë bashkuarat Amerikës, të personalitetet të shtetë bashkuarat Amerikës, në një vënd që ka 101 vjetë raport diplomatik, por minus 52 që nga 39 dhe në vitin 1991. Kështu që është një vizit normale, që sigurisht që ka shumë mesazhe, po për politikën aktuale. Do flasim për pak për mesazhet në fakt, nëse më lejoni zoti Qafoku, do të dija edhe shijen e Korreshit. Duhet jetë më ngjyrosur. Patjetër si ngjyrat e flamurit, ideja ime edhe dje ka qenë po si sot që zoti Blinken do të kishte akur opozitë. Patjetër kur vjen në shtet normal nuk ka asgjë të keqe protokolli që të jetë dhe opozita. Lesu të dje, me not humori, thash, me që përmendë dhe Darkën, të inserti juaj, thash, të lejtë Darkën, vetëm kohën e mbëlsirës, të jakushtu e opozitës, nuk është keqë. Parkën më zgjotin e për kanalet e veta, dhe ato të shka problematika, shka Shqipëria reale. Këtë do të doja. Në i shqie të hidu të një gjithë, dhe dje dhe sot që shoku Zërama, vazhdon, si ku këtu e ka bërë lideri global, si ku këtu e ka bërë, dhe që parlamenti digjit, që është, ku dilë këtë, dhe ko që opozita ka thrit protest, njerëzit i po shpopullojnë vendet, i gjithë lideri global për të dhe në mënë Kosovës, pra, gjem një takim të tjilë, një vejt lartë, që në vend që mund të thotë që rëlloj tjetë përveç se për mëndi Kosovën, bërë si lideri ajoni. Pra, një shie, neveritse, me të thënë drejtë nga deklarata që ka dhe Rama, dhe pavarësisht se si mund tjetë vërte, pavarësisht gjithë që ka pretendon Amerika, po se shky që më personi që mund të bëjë gjithë tjilë, aqë më tepër për një popull vlasë që është popullë Kosovës. Kjo më lejë një shqie tjilë. Pasaj pjesa tjetër, ta thash, do të preferojnë pa tjetër që pavarësisht protokollet që ata kanë, që nuk është e njohë, ma dhe ndërkomtarë, por në një vend që informacioni që dihet që liderin e kanë shpallur vetë në gradë, që dihet që kanë një ngërç që nuk shkon, Blinkeni duhet të dëgjonte me vetë, ndoshta edhe me kuriozitetin e vetë, se si qëndronë vërteta e situatës politike në Shqipëri, për mos të që gjithë ata që kanë bërë të mundur këtë takim, ndoshta kanë dhënë një përshtypje të tillë. Ja kuptoj. Ndërkohë, nga gjithë komentet që kam dëgjuar ditën e djeshme ka pasur disa interesante në fakt, dy syresh do doja që të diskutonim. Robert Papa nga New Yorku tha, pas një shkelje syri ndaj opozitës. Fakti mbi të gjitha që nuk takoi Bashën për shembull. A është kjo? Kjo Bashë ishte zënë duke ngrënë byrek, nuk është problemi aty se do ta kish. Nuk tha që ai nuk do të vetë takonte Bursë. Nuk futet në çorape, thoshte politikës së fus Blinken. As thu ti se kishe në dorë Bashën me taku Blinkenin dje apo jo. Vetëm këto bëmi ndonjëherë bëmi kalon te Qishëraka, ajo që kemi thënë gjithkohë që me një deputet të bën foto duket sikur ke folur shpalosur platformën tate për opozitën, ndërkohë që e vërteta e hidhur pavarësisht dëshirës të mendoj që një parti e parë, flasim parti e parë, një parti e parë që kemi pritur, parti e parë demokratike që është pro-amerikanë ndo njëherë, neglizhojt nuk është shije e mirë për demokratët. Pavarësi se vazhdojnë demokratët tjenë më pro-amerikanë, ose popullë shqiptarë në përgjësi, po demokratën në përgjësi më pro-amerikanët edhe pro-europianët. Edhe normalisht për të në cikle një shije të pak të hidhur, por kjo nuk do të thotë që ata byrekve se kishin ndër vetë, nuk doni se to nuk doni ta fusnin zoti Blinken ta ngarkonin emocionalisht për ne. Oke, Qafoku? Është dëshirë e Papës, e opozitës për ta parë si një shkelje syri apo pati mesazhe subliminale? Tani me thënë drejtën, ne nuk na duhet që të dëgjojmë dikë nga New York se si duket vizita e Blinken që ishim këtu dhe e pam këtu. Për te i kësaj, Flavio, së pari, fakti që Anthony Blinken nuk takon opozitën, është një goditje shumë e madhe për opozitën. Brënda kësaj, vetëmi lajmë i rëndësishëm dhe i fortë është që Shtetet Bashkuarat Amerikës kanë humbur besimin dhe Luizin Bashës. Sepse, gati një vit e gjysëm, ne umësuam që diplomatët Amerikanë
të mos takonin rithemelimin, por të takonin Luzin Bashën. Sigurisht që ishte irrituese, ishte e shoqëruar me pakënaqësi të një pjese, jo vetëm të demokratëve, sepse Luzin Basha nuk se përfaqësonte atë që duhet përfaqësonte, përveç vulës që ka në xhep, dhe kjo është një goditje shumë e madhe për Luzin Bashën. Por nga ana tjetër, Flavia, ne duhet të themi diçka, se unë dëgjova me vëmendje zotin Koreshi. Zotë Koreshi duhet flasi për demokratët dhe në interesët demokratëve. Lëra popullin shqiptarë, zotë Koreshi. Partia Demokratike, duhet të themi, ka një problem dhe nuk do të përdorë më fjala ngërç, po ka një problem kardinal. Asnjë betejë Partia Demokratike, zotë Koreshi, nuk e ka fituar pa mbështetjen e SBA-s. Në këto momente nuk ka ngërç, po ka një problem kardinal që nuk e ka fare këtë raport. Dhe Partia Demokratike duhet bëjë çmos që ta kthej veten e vet aty ku ka qenë. Sepse i pari president, i vetëm president që ka bërë ose personalitet ose figurë politike që ka bërë një vizitë ceremoniale në shtëpinë e Bardh, në zyrën ovale, është Sali Berisha. Tani Sali Berisha ka këtë problem, po kjo duhet rregulluar. Nuk rregullohet kjo duke sulmuar Blinkenin, nuk rregullohet kjo duke sulmuar Yurikimin, nuk rregullohet kjo duke sulmuar Amerikën. Jo, nuk ndodh. Edhe kur e ka gabim Amerika, ne jemi me Amerikën. Ne ekzistojmë sepse deshi Amerika, zoti Koreshi. Kosova ekziston se deshi Amerika dhe ne kemi dy borxhe të mëdha Amerikës, kombi shqiptar. Shtetin e Shqipërisë të 1919-ën, deshi Wilsoni e bëri. Ata e kishin ndarë si lop, ti Italia këtë pjesë, Greqia këtë pjesë, Serbia këtë pjesë. E kishin ndarë, më thëtë, që më bërë, thëtë, që është kjo? Sepse këto e në dokumenta. Jo, dhe pse duhet ta prisin kështu ju këtë shtetë. Dhe ne ekzistojmë edhe atë që bëri Bushi me Clintonin për Kosovën, kështu që ky sulmi i opozitës i Partisë Demokratike në Amerikë, për mendimin tim, unë mund të jem i gabuar, po ky është mendimi im dhe unë e them këtë pa qen partizan, është i gabuar që të shkem me të. Partia Demokratike, nëse nuk rregullon marrëdhëniet me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nuk ka gjë në vi. Pse? Ka një argument shumë të fortë. A ka një betejë Partia Demokratike që ka bërë betejë politike, që e ka fituar, e ka bërë, ose një sukses e saj, pa mbështetjen e SBA-s, por nuk ka, asnjë. Do më meri gjitha me radhë, është pjesë e sulmimeve të mia, dhe ky është rregull. Ju e sulmoni Amerikën, më mirë, vazhdo me pasë, sulmoni Amerikën. Tani, pse duhet, unë kuptoj, dosha ti, o jesë gjithë shpet, sot herë në mëgjes, dhe nuk më dëgjon mua, ose nuk e dëgjon në njëherë, sepse këtë dëgjon liderat. Kur nuk e kam sulmuar në njëherë Amerikën dhe asin deputet mik apo shoku im dhe asin deputet që ata që unë njoh, apo kur ju në 20 mish apo 25 mish deputet Partisë Demokratike ta, dhe unë dje përshëndesim, arne zotë blikë. Nuk e kam sulmuar Amerikën? E, osa e mirë, këtë dhe nëjë të gosë e rjo se ti me rëtë për humor, po, këtu nuk është vëndi për humor. E këti sulmuar jetë që në të sejnë, e vedani. Këtë sulmuar Amerikën, nëse ti sua këta mbyllë dhe Flavia pasaj diskutimin, që është këtë? Tani, kam sulmuar në herë Amerikën. Tani, po të themë njerë, ke qeme në mbramje, mbramje, po si, kam sulmuar në herë Amerikën? Unë, personalisht. Tani, kjo mori jutë përshjarë, o Sajmir, kjo mori bëjme në një tjetër e me mua. Ti i the nuk e ka sulmuar Partia Demokratike as njerë Amerikën. E keni sulmuar që të qeme të, unë nuk thash ti, Sajmir, po thash Partia Demokratike. Dhe eksponentë të saj. Deputet plot, ti thua ku ke qenë mbrëmë për lerë këto rrezë? Ta gjejmë Koreshin që afoku. Tash unë të dëgjova, tani do të dëgjoj. O para një herë, nëse dikush ka një mendim ndryshe për qasjet e ambasadorëve amerikanë së përfaqësuesit diplomatik, është një gjë tjetër. Partia Demokratike ka një qasje proprendimore, po të them në një dhe pro-amerikane. Pik. Paktën unë bëj pjesë në një parti proprendimore dhe pro-amerikane. Ashtu siç kam thënë vetë dije, përshëndes vizitën e zotit Blinken, absolutisht është një eveniment. Nuk e kundështuar deklaratat kundër Amerikës. Kush i ka kundështuar asnjëherë? Absolutisht unë jo, më asnjëherë. Absolutisht. Ti më pretendon rrinë në luqe për këtë zonë, ti se di se ç'a bën Tiranën, ç'a do të thënë kjo tani? Lejo. Ç'a do të thënë? Sepse ti nuk mund të veshësh çdo njeriu ose të thuash që në gjest ora Partia Demokratike se do më. Jo, më nuk ka në agent Partia Demokratike si pro anti-amerikane. E keni sulmuar ambasadorën, më osa e mirë ti ke qenë këtu më, ambasadorën e keni sulmuar, Amerika e ka gabim, edhe dje, deputet të Partisë Demokratike, e përshëndesin vizitën, po prit tani
pse mbështeti qeverinë, po gjithmonë vizitat e personaliteti qeverinë mbështesin, edhe ku ka qenë Berisha, Berisha ka mbështetur, po ai profesor Shqipëri. Absolutisht, nuk e diskutojmë që një mostre tillë profesor Shqipërin, nuk thash gjë. Absolutisht, te dim që profesor ai, por nga ana tjetër, a mund shprehim ne dëshirën për të takuar, për të pasur opozitë hapësirë sa për të kuptuar realisht çfarë ndodh në Shqipëri? Pa që thjesht është pyetja që bën edhe dëshira që kanë gjithë kolegët deputet. Sepse një parti e cila është krijuar me baza perëndimore, një parti që është e hapur ndaj Europës, një parti e tillë me një karton të kuq apo s'është kështu. Pra, të mos të vi, mos të ketë një agent, sikur 5 minuta, unë di këtë kam thënë, kam thënë me pak minuta mori, për të thënë realisht atë çka ndjej që duhet respektuar partia më e madhe opozitare në një vend ku ti shkon 5, 6, 7 apo 8 orë me një agent sikur qoftë 5 minutë. Nuk mund, nuk është se mund të takoj kryetarin e një bashkie më shumë se opozitën e një vendi. Absolutisht po. Se për një vend që si shtetet ti kemi qenë aleat, pra ku ka qenë kur flasim për James Baker, ku ka flasim për Bushin e ardhur në Tiranë, e ka pritur ai burri që sot thuaj që është kartoni kuq, është problemi opozitës, se duhet ta rregullojmë. Ne po të themi që ka diçka që nuk shkon kur dihet takon një president ose të gjithë për dekadë ka pritur një president të Republikës të Amerikës, edhe sot mos të ketas 5 minuta, gjërat kanë ndryshuar dhe ndryshojnë ora orës dhe në opozitën. Pra ju nuk mund të shikoni opozitën deri gjithë kohës si anti-amerikanë. Jo, nuk është kështu. Nuk jemi pjesë e një partie, nuk jemi një parti e cila është kundër Amerikës. Po, ka pas deklarata, po jo, apo veprime? Jo, se ka qikte ka qikte veprime të disa deputetëve të cilët ashtu e mendojnë. Por ajo që e shqetëson publikun në fakt në këto momente, zoti Koreshi, është fakti që ka pasur veprime dhe nga një palë, ka pasur veprime nga zonja Jurikim, të cilat kanë qenë në mënyrë të dukshme, arbitrare dhe në disfavor të opozitës, duke shkelur dhe te kaluar çdo normë diplomatike. Zoti Qafoku fillimisht dhe më pas zoti Koreshi se e shoh që do ketë pak fërkime dhe te kjo pika. A mos ndoshta ta mbaroj pyetjet pak, s'mund të kesh replika ndaj pyetjes. A mos ndoshta duhet që... Jo, ke pyetjen me dy pjesë, këta duhet fushë. Dëgjo të parën dhe përgjigju asaj atëre. A mos duhet të pranojmë gjithçka që vjen nga zonja Kim, si që ishte nga disa burime, edhe vizita e djeshme, agenda dhe qëllimi saj, vetëm se është me flamurin amerikanë në gjaket? Një gjaket bukur. Savjo, përfaqësuesi i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Tiranë është gjithmonë ambasadori ose i dërguar me punë ose komisioneri, sepse aktualisht ne kemi të dërguar me punë, nuk është se ka ambasador Shtetit Bashkuar të Amerikës, është David Wisner. Dhe gjithmonë ata kanë bërë politikën jo personale të tyre, të Shtetit Bashkuar të Amerikës. Pyetja që shtrove është me të drejtë, prandaj unë zitova të përgjigjesha, sepse ajo është pyetja më e rëndësishme pasi pyesim në fillim që çfarë solli vizita e Antony Blinken, të e dyta direkt është, ore, Jurikim ishte në krati, sepse ajo është asistente e sekretarit, e ndihmës sekretarit për çështjet e Evropës dhe Tazis. Nuk mund t'i themi ish ambasadori Jakim, po ajo është në detyrë, ka këtë detyrë. Dhe prandaj që kjo pyetje jotja është shumë e rëndësishme. Flavio, çfarë do të ketë një parti politike si perceptim për një ambasador, për vendimin tim, modest, mund mos vlej fare, është, unë e quaj gabim të Partisë Demokratike. Cili, që bërë konkretisht gabim, se kuptojeva? Raportet e Partisë Demokratike me Jurikim, këtë janë duke shpikuar. Se e them këtë? E para njërë, raportet që ju referoni janë për para vizitës së Blinkenit dhe nëse unë si qytetar shqiptar, nëse ambasadori i thot një partije hani bar dhe votoni monizmin, do isha i ofenduar nga Partia Demokratike nëse do thoshte faleminderit. Tani nxitove ti përpara se unë të mbaroja përgjigje. Tash dikush do nxitojnë këtë vendor? Flavio, e them këtë sepse
raportet, Partia Demokratike ka qenë ajo që ka ditur të këtë raporte më shumë se sa shumë të mira me një ambasador amerikan, edhe i kthem William Ryerson. Po. Asnjë parti politike nuk ka krijuar këtë raport që ka krijuar Partia Demokratike me një ambasador amerikan. Okay. Dhe asnjë parti politike nuk ka krijuar një raport negativ pasaj si Partia Demokratike me jurikim. Por, në gjithë të fashën e ambasadorëve nga 91-shi deri më sot, Partia Demokratike nuk se ka pasur gjithmonë një problem me ambasadorët e tjerë. Çfarë duhet të them me këtë? Që ka parë pjesën institucionale. Nëse marrim momentin kur erdhi George Bushi këtu. Doan ne ambasadori ka bërë punën e vet, nuk se ambasadori bëri gjithë zakonshme. Ai quhesh Arvizu dhe më pas erdhi tjetri. Doan ambasador nuk bën politikë personale. As nuk korrupton personalisht. Nuk më rezulton kështu. Do të thënë, absolutisht një ambasador merr jo vetëm informacione, por merr udhëzime, urdhra, këshilla etj. Jam i qartë, zoti Qafuku, jam i qartë në parim, por ajo që nuk kuptojmë është, a duhet të marrim në faktor edhe ca dhëna tjera? Për shembull, të marrim faktor korrupsionin e provuar të me Gonigal, që me atë punë merrej. A duhet marrim në faktor faktin se çfarë do të bënte PD-ja ndërkohë që i shpall liderin historik non grata, do e kishte një koment për këtë gjë apo do të bënin të gjithë si Lul Basha, se prap nuk më del llogaria me arsyetimin tuaj. Tani llogaria del vetëm me një Flavio, i gjithë autori i gjithë saj që po ndodh me opozitën, për mendimin tim është Lulzim Basha. Okay. Sepse nëse në afër 9 vjet e drejtoi Partinë Demokratike ashtu si e drejtoi dhe nuk arriti as të institucionalizonte votën, as të demokratizonte partinë dhe ai kërkon ta bëj tani këtë gjë, ai e mori përgjigjen që nuk e takoi Anthony Blinken, se e kuptojmë të gjithë që Anthony Blinken nuk e takon Berishën, sepse e shpallë Demokrata dhe Berisha e ka paditur në Paris. Por pse nuk e takoi Lulzim Bashën? Pikërisht për këtë arsye që thash unë. Por Partia Demokratike nuk do të thotë që me qënë se është kjo situat, nuk duhet të ketë raporte me Amerikën. Sepse në këto momente është ndërprer, ka një viz, ka një hendek shumë thell. Partia Demokratike nuk ka komunikim me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe kjo gjë do të rregullohet. Komunikim, mund ta themi këtë, më zoti. Ska, më thuaj mua ti sepse unë do bërtas, do jepi te Skënderbeu të them që përfundimisht ndodhi ajo që dëshiroja. Tash dëgjoj, nëse ka gjë për të bërtitur, është që zyra e zotit Blinken thotë që ky është vendi më i korruptuar i Evropës dhe zoti Blinken dje nuk e përcolli këtë mesazh në 8 orë vizit sa i turn punë, maksimumi tani jo, institucionet sikur mos harrojnë ndonjëherë llogaridhënien do ishte mirë, edhe e lamë kaq. Tash trafik droge, korrupsion galopant, vjedhje zgjedhjesh, të thëna nga stafi i Blinken dhe Blinken ose ndoshta s'lexon raportet e tyre, çfarë them, se s'po e kuptoj. Jo, për mendimin tim, nuk ndodh kjo, Flavio. Okay. Është tjetër gjë kjo që that ju, dhe në një vizit as ka ndodhur ndonjëherë. Edhe kur ka qenë shtet Partia Demokratike. Edhe kjo ulërica është. Jo, po them gjë tjetër, edhe kur kanë ardhur në pushtet, kur në pushtet ka qenë Partia Demokratike, ka ardhur Colin Powell dy herë, ka qenë Ilir Meta kryeministër, kur ka ardhur Colin Powell dhe Madeleine Albright. Dhe Partia Demokratike ka pasur jo rezerva, po ka pasur akuza shumë të rënda dhe nuk i shprehin personalitetet të këtij kalibri gjatë vizitës ato. Ato funksionojnë gjithmonë, Flavio, underground. Unë pres vetëm një gjë. Ardhja e David Konstellaçik do jetë shumë e rëndësishme për qeverinë dhe për opozitën. Nëse mund të jemi gabuar dhe intuita ime thotë që David Konstellaçik do ketë rezerva dhe kritika për qeverinë, por nuk e di se si do ta ketë raportin ai me Partinë Demokratike, Flavio. Ajo është gjëja që ne presim. Po pra, po nuk ishte i tillë zoti Blinken, ne kemi dëgjuar dhe Clintonin. Një sekond, kemi dëgjuar. Po, u kthye korreshin moderator tani dhe po e bëjmë bashk debatin, por të jemi të sakt edhe për publikun që na ndjek. Të jemi të sakt për publikun që na ndjek. Unë e mbaj mend zonjën Clinton kur foli për institucionet pavarura, për llogaridhënie, për shtet ligjit dhe për luftë korrupsionit dhe për zgjedhjet. Ndërsa zoti Blinken na foli për Dua Lipën dhe për Armando Dukën dje.
Jo, Hillary Clinton... Si jo, më skutu jo pak të në... Po jam mund për të lërit përse. Që se ka i model demokracie, ja ku e keni. Jo, ajo mbështeti qeverin e asaj kohe dhe foli në përgjithësi për gjëra të përgjithshme. Nuk funksionon, Savio. Nuk funksionon. Ok, korreshim. Jo, unë do të shikoj raportet, dhe së mund të themi që nesë Partia Demokratike nuk tenton, apo nuk ka, apo është larguar nga Amerika, absolutisht. E shkoj, është gjithë tjetër, po të shikoj vizitin e fundit në Amerikë, të zotit Bardhi, zonjë Shqukri, e qenë dhe Departament Amerikanë Shtetit dhe kam bërë takime zonjë Escobar. Shkoj, nuk mund të themi që Amerika i ka mbyllë dyert Partisë Demokratike. Ne nuk mund të themi që një moment sa kjo partia. Ja një sekond që a fokut lutëm se u mbi vendosëm shumë. Po, kërështë. Në që cilësia, po të pa, po minimalisht, në cilësia në kryetarit grupi parlamentar Partisë Demokratike dhe njërë tjetë në kryetarit Komisionit Ligjeve. Po të Partisë Demokratike. Po mësë pak të fare deputet Partisë Demokratike. Dhe në rrasë se nuk do të kishte, ose do të kishte qëndrimi me karton të kuq për gjithë këta demokratët ose deputetët e Partisë Demokratike, atëherë unë mendoj që nuk do t'i kishte pritur. Ashtu siç vajti Lulzim Basha atje, edhe nuk e priti, sepse ka një ndryshim diferencë shumë të madhe apo jo. Pra Lulzim Bashën, zoti Escobar nuk e priti, pra nuk bëri dot i takim në Departamentin Amerikan Shtetit, po atje ishte ai. Po këta po. Ç'do të thotë kjo? Që patjetër që Amerika ka dhe duhet pa tjetër që ka marrë dhe mesajë, por pa tjetër që janë ato që thatë ju, jam dakord shumë e ty që gjerat më stepër 90% underground gjerave që ndodhin, pa tjetër që liderët e mëdhen flasin me mesajë shumë përgjithsuese për mos krijuar një raport, ose prishur raport e ty direkt, por anë të tepër ka shumë gjerat tjera. Ndaj që unë them që ato që nuk dihen nga gjithë gazetarët, është që Partia Demokratike ka rifilluar raportet me Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe ka shumë të mira, pavarësisht të gjitha që duket, pavarësisht gjithë medias që lufton dhe vazhdon si opozita e shkaktare kryesore prishet marrëdhënieve, jo nuk është shkaktare as kryesore, do të rikuptojmë që këtu dhe maxhoranca po të ishte se zoti Blinken do të kishte do të kishte një për referuar e zotë Berisha se ka marë non gratën, unë të them që dhe kjo qeveria në pushtet është në bashkëpunim me non gratën. Pra, kanë gjirën e saj non grata dhe ka kalans me non grata që i bje, tekstualisht që është dhe ajo një qeveri me persona non grata. Ndaj që nuk është kjo, mendoj unë, më tepër se sa një interpretim që është bërë momentit të opozitës. Dhe kjo është në gjykimin tim. Ndaj që, ajo që thotë Flavë që, ore, i përstoj një dërë partis mos hani bardhe, pa tjetër që ka pas reagime dhe kur nda individet veçantë bëhet kjo, pa tjetër që të të ketë reagime. Po jo se Partia Demokratike për shkak të disa deklaratave. Ju mund t'i qërë nëzituar, dikush tjetër jo nëzituara, ka prish ose nuk është anti-amerikane. Absolutisht nuk është një fakt i tillë. Absolutisht i gjithë kohës jeni të bindur që punohet nga kolegë deputet në përmjet kanaleve të tyre, për aq sa është mundësia dhe ju e dini që të gjithë këta ambasadorët ose diplomatët nuk është se të bëjnë takime jo zyrtare, pra janë kujdesëm në mënyrën se si veprojnë, por kanë thritur gjithmonë që ka pas evenimentin ambasadën amerikane pa tjetër, shumë e shumë deputet Partisë Demokratike. Vetë Yuri Kim duket se ka pas ftesa dhe ka pas deputet kur në lërgimin e saj ka pas një dynja me deputet Partisë Demokratike. Ndaj që nuk mund t'i veshim etiketën të dukemi se unë jam komplet dakord me disa gjërat juaj, po kur në mënyrë se si i thoni, zoti Qerfoku, duket si kjo opozita Allah ka marrë armën dorë dhe po lufton Amerikën. Në më absolutisht, ne kemi vetëm e Edi Ramën. Kërkojmë absolutisht në qovë se ne kemi diçka ose të qirëmi, sepse unë nuk besoj që ka ambasador, unë nuk besoj që ka diplomat uaj që nuk kuptojnë, apo nga raportet, si të flakë, ku ke një raport, ku di unë, më sterë nuk ka bërë vakinë një herë që tu e shpërnet, e jetojmë bashku, dita ditës të jetë në Shqipëri që këtu krimi ka përorganizon rrasjet, për
e nuk diskutohet tjera me radhë, po që ishtë zapturi gjithë jugu Shqipëris, e s'ka ngellë copë toke shtetërore para dhe në privatit, e ku dhjën qokat tjera, ku dhjën kryeministë që të kjo televizion i bën namin, po në gjithë botën normale, në gjithë, ku dhjën ambasadat normale, minimalisht, lere fjallën opozitës, po pak të në ajo të vise, zotë Biramire që të fletë për një ullëritëse, për një vjetë galopante, duhet ishtë në gjuar. Pra ndaj të qire të opozita në njerë dhe nuk e se kemi në gjë me anti-amerikanizmin apo me jo bashkimin Europian, po qiremi sepse janë personat ku ne, kemë ashtu që duhet i bjëm deres që të gjemë zhjithë sepse dhjet që këtu mardhenjet, ne nuk ka pas një Shqipëri mardhenje pa ndërkomtare, nuk ka pas një herë këtë qeveri pa mardhenje ndërkomtare. Dhe në qështë do të ishte Shqipëria anti-amerikane, anti-europiane, as do të kishtë bërë gjë për levizin e lirë, as do të bënde gjë për NATO e tja mëra. Pra, vetëm në sajtë të politikave, sajtë pro-amerikane edhe pro-përëndimore ka bërë qithë të levizin që ka bërë, dhe akëtojnë bërë në gjithë kohën partizë demokratike, me të folë realitetin. Ne kemi sotë po hapën do të negociatët, vemi ati në parlamentin e Europianin, në zirin karton të ku që diskritojnë e bëm për i lekë partizë socialiste, pra praj një muaj, në lidhje me gjithë, sidomos me rastin Beljeri bastaj, po me gjitha tjera, i flasin në greqisht, për të thënë që për të kuptur, pra, tani, të jemi po të shikosh me interes, që ofse kamrat e gjithë televizionet të fokusoshin që ndotë në përngjare, për shumë, partisë të lise i datës kësujë në parlament, mes parlament e Europian, por u minimizua në mënyrë absolute, e vetëmi që e transmitoj të gjeshtë e sujë, pra, do se 2-3 televizionet, të tjetë e dhanë këshu si lajmë flesh, edhe kaloj. Pra, duhet me par edhe një gjenë në koncept, më falë që në qovë se duhet drejtore shumë, por në fillim, por realisht nuk jam një nga ta persona, se nuk bëjnë pjesë në një partijë anti-amerikanët, për atët që ka bisedojmë në përdit se si të regullojmë mardhenet tjenë në majën e më të mirë mardhenet. Por, nga anë tjetër, ti bërtet dhe ulleret, ndoshta kalon dhe paga të kur ti gjenë një hapsir boshe, që nuk ka lëzëri ose një dertë mbyllur a priori. Të kjo e kemi. Pra mesajti që duhet tjenë, si për qeveri, ashtu si që ku gërdinë të opozita që është me lekë, se s'ka asgjë ndorë, po ashtu duhet tjenë dhe për qeverin. Pra ne këte kërkojmë lojalitetin e gjesë. Tarjo, unë mendoj që Partia Demokratike duhet gjej mundësin dhe kanalet e dura për të normalizuar raportet me diplomacinë amerikane. Dhe këtë duhet të bëj pa ardhur madje ende ambasadori i ri. Nëse e arrin këtë Partia Demokratike, unë jam i bindur që kjo do jetë fitoria më e madhe dhe kjo e bën Partinë Demokratike së pari për të afruar me pushtetin. Sigurisht është shumë e rëndësishme mbështetja popullore, por një raport i normalizuar dhe mbështetës nga ana e Shtetet Bashkuara të Amerikës, do ishte jo thjesht një vlerë e shtuar, por do ishte me të vërtet një mrekulli për të sjellë Partinë Demokratike në pushtet. Në këto momente, Flavio, që flasim, duhet jemi realist, Partia Demokratike nuk e ka këtë, ndoshta zoti Koreshi di më shumë, sepse është pjesë e trupës deputetve dhe që bën përpjekje për të kontaktuar me diplomatë amerikanë, dhe unë këto nuk e di, dhe kjo duhet vlerësuar, dhe unë e marrë të mirë qenë, por them që është e pamjaftueshme. Dhe pse e them këtë? Sepse në këto momente, dhe me vërtet, Flavio, kemi një bashkim, po themi, shkuarjen e zotit Bardhi te Selia dhe atë bashkim, por... Edhe pa e thonë, është bashkimi. Jo, me lëta mbaroj, dhe më por, ky bashkim, deri në këto momente, Flavio, është mekanik. Sepse nuk shikoj një energji, ose një frym, ose një ngjizje naturale. Dhe unë nuk shikoj. E them këtë, mund t'jem gabim, mund t'ma edhin poshtë këtë, por unë do doja një bashkim real, natural, me zëmër, që kjo të përkthehet më pas në frym. Sepse fakti, Flavio, që është ulur mbështetja ndaj qeverisë, kjo nuk përkthehet në rritje dhe mbështetje ndaj opozitës. Ky është miraku im. Dhe ky lloj bashkimi nuk më ngro shumë, Flavio. Nuk më ngro. Për faktin sepse nuk është. Sondazhet janë të zalosh njës apo?
Jo, sondazhet, unë nuk ju përgjigj, nuk thash sondazh i Zaloshit, këtë e ti. Unë them që perceptimi i popullit dhe mbështetja e popullit ndaj qeverisë është në ulje, por në të njëjtën kohë unë nuk shikoj që kjo përqindje që është ulur, ti atashohet opozitës. Dhe ky është problemi. Dhe kjo, Flavio, që kemi Partia Demokratike Zyrtare me vul, rithemelimi, grupi i Zotit Bardhi që shkoi te rithemelimi, po kemi edhe një grup tjetër, Flavio, ai i romantikëve me humor të pavetdishëm, si zonja Tabaku që nuk di as ku është, dhe ka një grup njerëzish dhe ajo që edhe ata janë indiferent romantik. Ata presin tiki Marita Bregu nga detyra të shkoj ajo në punë atje. Këta janë më shumë probleme, Flavio, se gjithat atjere. Komenti fundit, Koreshi? Perceptimi im lidhe me këta. Partia Demokratike nuk ka bërë një ngjizje mekanike me të thënë drejtën. Ne kemi bërë një shkrije. E para njërë nuk e se kemi bërë një shkum të një partit tjetër dhe që nuk e njohim. Unë shkohet i partit të cilë e kam qenë kryetar 3 vite. Që, ose ishe me të njëtët djemë që kishim mendime ndryshme, thjeshtë një përbem një tërë, pra unë desh diçka më tepër, një diçka, unë ka përta gjithë kohë, që duhet posu bërë një gjizje në qendër, pra duke që një gjizje në qendër, po është vërtet e shkrije në bazë. Dhe mund të them që atë ditë që deputetet kanë shkuar mas ase seance, ka pas dhe ase euforie që ka pas ajo protestat, ja, e cila përshkoj deri tek Zoti Berisha, unë mund të them të drejten, ju vetëm që jam ndjerë dhe njëherë emocionuar, por ndje emocionur dhe nga mesajtet që mjepnin quna demokrat, të cilet kam pas, kishin një stepje nga gjitho betejet e fundit të humbura, po stepje thellë, që thonë gjithë që ta bëjmë dhe njëherë në datë 20, pra ta provojmë një sërish, sepse rinjalli dhe njëherë, rinjalli se duke shqip përdeja kishe dhe prova që nuk bëhesh, në sensi nuk bëhesh fitimtare me tre copëtët. Unë tani do them që nuk është se janë bashkuar dy zonë, po them është bashkuar Partia Demokratike, ka ngelë dhe disa të tjerë, që mendoj që shumë shpejt do t'i bashkojnë se pjesë, pra do t'i bashkojnë demokratët. Ne nuk shpresim që të rithemelimi se duke si kudi unë. Ne po themi jemi bashkuar demokratëve, pasaj vullnetit, jemi pajtuar me vullnetin e shumicës, dhe këte, dhe ka që thjeshtë. Pra du të them që do të shohim shumë shpresë do të keni një iniciativë në bazë të gjithë deputetëve të të dy grupeve për të dhënë mesazhin që nuk ka qenë një gjizë mekanike, por një bashkim vllazëror i idealeve që cilat dhe atyre që na ndajnë në demokratë. Kaq e thjesht. Dakor, le të jetë ky mesazh i fundit. Qafoku, Koreshi. Faleminderit ose siç thonë dhe ata që keni fiksim ju, thank you. Ju përshëndet. You're welcome. Kalemi shkëputet vogël publicitare, rikthehemi pas pak.